E shikuam atmosferën e cila mbretëroi tek showbizi, po am shumë lajme të reja. Lajmi i ri i fundit është Robert Berisha në studion e emisionit i Kafe me Lavet. Nisë ke ardhur lobi. Është knasësi. Faleminderit shumë. Është knasësi kur jam, domethënë, në studio tonë. Me mu, me Shakirën e me Xhellon. Krejt. Po më Xhello çka kish bu? Pa nuk është se ki pas bëllë të që... Me Xhellona jo, Allah, pasha shvitë në nëzio. Jo, merë interesant. Jo, interesant kjo. Mirëserë dhe në studion e misionin i Kafe me Lavet. E di që mbram kje këndu mbej dhere vonë, po prapë se prapë sot jemi bashkë. E kje po reklamën, e shtunde. E shtunde. Shumë lëzeqe mbeqë. Rob, sa shpesh ka vënë orës kafen? Valla turke jo. Jo. Ja, dhe kemë një farë aparatin që aty e bëjnë shpecik, po kështu turke kur s'didi që ka sa mi qitë që atë eks. Që në e farë filozofie, po edhe se pimë shumë turke. A pimë të mesme atome? Të mesme. Të mesme, që ku kishë qerim, pra edhe në sa du të mi qitë? Një lukë. Një lukë. Një lukë asë i gjelës, vendoj, ja, që qështu, që ma mërmene që që kjo është e mesme. Po veç me sa për filxën të madhë, veç me sara. A, filxën të madhë kime qita? Qe? E, atër, okej. E, qështë dhe me kështë qeri, ke qitë qëtu me nëverën e ke kafja e krymë është, a? Po, kafja e krymë është. Me tonë kafe turke si qitë? Kafe turke, kur s'kom qita, o qitu kafja? Po, qaj e kafja. Jo, dhe s'm ka rolla vëllon, me bo kafe turke kur kujna. Përshë sa mi e qjella këto e mësova që të cërë, veç për qëta ja pa s'ka vlejtë. Po dhe që që? E tash për me bo një të me... Kafja e mes me e amele e nuk do me thonë sa, du të mja qitë për një kafe, du të... Sa një lukë që shtu? Jo, dy lukë. Dy që se ja, për një kafe. Po. Ha, nese për filxën të madhë. Se të shkoj pa ja bo një pizë, në rësë për këllë. Ej, pizën e lëmë të diçka më zijet. E, po. Më tonë, kafën durke e mësove. E mësova. Edhe kështu, e nëra me qitë kafe shpesh? A qëtë? A dhe që na se kemë kështu kërë me di qatë si qëmë për gjumë i da një kafe, unë pa hongër bëk, asë nuk pi kafe. Edhe kjo përzijet, veç më sara. Po dhe për që kështu të kalzumë i pos njeri 4 durë, edhe një durë për që të në përzime, që unë e për fulli, fulli kështu me latë me këtë. Dhe me kësit vlion kjo kry. Po, jo, e ka që? Po. Ja nisi me kryu, heke. Qa është e euforia me kajmaki? Heke! Op, që? Po, po, që? Që kajmaki? Uri me viteri! Që kajmaki, e më rëbë. E që kjo kajmaki u derdhe me, që që në e kom pa kajmaki? Jo, kjo zakonin e shtojnë, kur derdhe të kafja gëzohësh. Po, me qëllë me buna vela, po, që zotë që mos po gëzohë nësë. A di që tëjnë, derdhe kafën ti, e masa ndejë t'u i gëzohëna, po, po. Gëzëm se jo ma hi. Me që i ki ti më thu mere kafën që u dhe atje? Paj tash, që ajo strategia që me marrë kafën dhe me që u dhe atje. Apëshet, kafja e mirë bjo dy herën zakonisht. Po tash, problemin ma të madhen e ki se... A i ndrojnë me lafë që të kafe? Valon... Jo. Se unë ja kom bo vetit me kajmak, e kusht pat faj ty që mas parte vetit që kaj bone. Që që i bone, rrë. Nesë për taj, së është problem kjo, shirë. Kush ke atje në bife? Rema. Rem, dhe sa të folim nga me Robertin, dhe të më pastru për flowqa. E se më në... Të nga sjellin diqka. Me thonë, është e mirë. Po, mbi gjitha kjo të regojë që përbëjmë live kafen. Po, po që... Edhe është kafe originale. Edhe srajta hera por që i buna një kafe turke, po... Sko ka fështirë, mësona. Ja, po. Pa më pësus, pa më pësus nuk o qare. Robert... Era mirë për vjenë. Përpos kësoj, dhe me thonë, kafës, që mësove kafën edhe kafën zakonisht nuk e bënë. Kafën turke, po e bënë kafën aparatit. Në kuzhinë që shje? Në kuzhinë, si jëmë keqë. Me farom leti, pasta... Dhe me thonë, qëtër po? Sene jo, diqka me adyr me pregadit, ma mirë jo, diqka kështu ma të qërë, ma të fështira. Po nëj pasta, omlet, shpecija, shtu adyr, për veti. Me bu drejka dorë kër dikon ma shumë veta, ashtu e po dhe vetë. E, këto specialitetet... Ta derdhe pizën, derdhe pizën. Specialitetet e bebushave, a i kem su? Bebusha, po. Krejt. Krejt, me grizë, me ato, me ke somi, du të me vlu, tom, le, me jacit grizin ato, që a i ka krejt, me plazmat blume, me... Kodosene, du të me shtia, ato, me nëzë,
atë shishën me tamëllë, se s'po më mjavon të ftoft lapë, se po ftoft e qika, më ka ftoft një dyherë, po të bëj be. Një për një me, ato senet u deshte s'deshte e mësu, ama për kafe s'më ka ramë mi qi dikuna. Dhe më tonë, o je i kujdeshëm, se i kujdeshëm. T'ka ramë me ndajt vëq vetë me to? Po. Pampirësin, gjitha? Kërejt, kërejt, edhe kur ka lindë edhe këtë, po dhe më thonë që së do mos që e filimi, ku më një mu shumë në orës, si më qune në sto. Së do mos që do 3 mujtë e parë, që qo 3-4 herë në natër me pi qëmsht, edhe me ndru, edhe ka pas një orarë që shtumë 5-22 qeke. 5-25-22 qeke gjithë ditë, edhe mjallë shumë të zërë Baby TV, që të e këqyrë ke e ndrejsha, rrisha dhe i kanë të nëndë i savej, vike, dado dhe qështu. Okej. Po këthejmë të kjo pjesa e muzikës. Oshë tjera e parë, kështu që jemi bashkë një kafe me Labin. Po, di që... Po, ne, zakonisht, jekon ose me Norën, ose me Norën tjetër me Sinanin, po oshë tjera e parë. Kështu, e di që njështë një gradë ke qenë, veç kur ki pëllu, po këtu është tjera e partë një kafe me Labin, po, i raport. Edhe qështë më do këtë? Shumë mirë. Pak qatë kafe që e dirë dhe po mirë një notë, po më kështë shumë mirë. Jo, e s'pë të thëmë që më do këtë në misjarë, po për të më përgjësim në bodinë muzikës, tash vetë me këndu, vetë me qenë pjesë e mbramjeve, atmosferave. Oshtë një përgjësi ma e madhe, adin, si mësosh me nejtë mrapa. A jemi në regull me mikrofonë, me diqka se o poshë, diqka ftyrat, po këshim? Jo, mu më thanë që rrisë zakonisht që shtu edhe... A, së tonë interesant, kërë shtetë në diqka së mujë. A që shtu me bu mu, kërë tu nga që shtu, co si ma me, që shi ma i koncentrua, më dhe... Sëpë, shtetë është diqka që shtu adin... Gjysa fjollë... Ja, ti qysh zyrtarizohë... Po, zyrtarizohë, po shisha labi unë, ja, që kur t A una, kom drejtë mujtë me nejtë qëta? Se dhe mund këmë kritikojnë. Lapo është një përgjithësi ma e madhe, ma si e më mrapa, i e për para. Edhe, po përdu me thonë, unë e më rritën në dyqyshën në skenë. Pa. Muzicien, kanktarë, unë do këtë që një. Asë muzicien të i pa kanktarë, së mënët asë kanktarë i pa muzicien të punët. Kërë gjë, vetë lapën këtë tjesë më nëshme bunë. Vetë, vishë në atë botë kime shku. Pa. Asë ti pa mu, asë më pa ty, asë na pa niste nishë. Asë Kosova pa diaspora. A mundet me najtë Kosova pa diaspora? Ato pa e të mjo. Definitivisht, që ato pa të mjo. Definitivisht, kur gjo vetë në këtë jesë më nëshme bunë. Jo, nuk mund është kur gjo vetë. Vetë i dyti edhe thmine bënë, pak me doshtë. A bënë me bëgëzuar me kafe turke, kur së të në vetë? Bënë me bo. Ejo, ejo, ejo. Vishë në me thonë mirë, është mirë kështë. Mirë, mirë është. Filimi është i fështirë, në gjdo biznis, në gjdo, adin, është pak fështirë filimi, po kadal, kadal, me punë, unë e du shumë muzikën, këtë profesion e du qatë shumë me dashnije, po në e adin. Dhe njësë kanë menu që adin, a, ta shkëj, qa, dullë, adin. Asë jëmë dollë pi gjinekologut, asë pi vulkanizerit, jëmë dollë pi muzikës, vishë një hapë për para, e këmë bo, këndim. Edhe ko me punu, s'ka këthim. Unë e ko me punu për që të punë, se e du shumë këtë profesion. Kur e dënë, e arinë gjithë shka, edhe me punë, edhe me vullnet, edhe me të nëmbi, gjitha është dyrt me dashtë. Kur ta dënë punën, kur ta dënë punën, ajo është kryesorja. Unë e di që dy kongë, dhe më thonë, dy kongë kënë dëgjume, kënë komentume, ko gja shumë, dhe më thonë, edhe të klikume, po e para, ka qenë ma e komentu me sësa e dyta përshkak se jo u morë, jo së morë, jo bo, jo së bo, a e faktikisht i këtë të dërguvic që e ke pasë drejten. Po u konë, edhe u konë pak ma ritmike dhe ma e lezeshme edhe është qa është stili em, po folk, me këto dytën a diqysh jëmë gutë pak. Po thash adin, hajdeve, erdhë vera, po vjen vera, ta është smurësh me meti unë ato në maj e lënso, ato të parën e smurësh me meti, ta është tivish me një projekt. Dhe të këta djemë të studio që po bashkëpunoj me ta, ke e gatshme mu duk që mundet me dalë diqka për sështë. Unë e definitivisht du me njekë folkën, adin, po folkën. Edhe tjerat që jem të i bo, jenë qasë i stili si kongës parë. Së po du mi i këtë ati zhari. Robert, tek Instagrami, sidomos tashme e kemi të hapur një kafe me Labin, përshkak se kemi posë problem disa jo, për prapë se prapë u këthy. E kemi edhe ka shumë pytje, kështu që edhe unë po mundona disa prej pytjeve që janë bo.
A do të bëhet ndo një duet bashkë me Nora Ejse? Po, kam pyth shpesh. Po. Tash, mas e kam të shpia, zdo me thona, din me një hajde me bo duet mas pari, mas ta i shkon ma interesant me bo me dikon tjetër. A din, si pi femnave, si pi moshkëve, a din mës me shvizu, Nora është gjoket, dhe që ishe gjokerin të parin me shvizu. Po kam të qef vet me hija, a din, me do projekte deri sa, mas ta para verës, ose tek vitin tjetër. Po në plan është mu bo një duet, pse jo dhe me grunë të emë. Për shama mundesh edhe me tune, tash nuk se shpijet. Pse jo? Êshtë interesant. Êshtë interesant, me marë Patrisin përkosione, edhe era të qitë bakshesh, se era zguzer me këllu atë, se të e thot, era adin të gju bakshesh, tuna me Norën për shambull një strofën, o në refrenin folk. Patrisi të im shu të Arabukës, era të gjuva këshesh, na ta një grajzë. Po po që si djetë kur valoj lëpë, jemë familje modhe që të pëtë kazëj. Jo, është shumë interesant se ju orkestrën komplet, orkestrën, një orkestrën me tërë, ju një bëhë komplet. Komplet. Familja. E di që, dhe me thonë, fakt o falë, o përfalë, dhe me thonë, edhe nënën tjetër, o thabë, jo kjo, po, raportet të në gjithë, e di që gjithë mund të unë edhe Nora i kam pasë raportet e mira. Dhe me thonë, nuk kam pasë raportet kur armisore, nuk kam pasë raportet këqia, kështu që edhe sëtë, faktikisht i kam raportet njëjtë që që i kam pasë ma vërë para. Jë në folë për pare, jo kështu, jo ashtu, edhe i vla me vla prishët një avdit. Një ke vesh patikat, këm pos me shku në fitness, një avdhe se të full vlava, përmërësh. Kështu që kretë, ma mërmenja një stadi, kanë ato do farë. Po, Nora me Tunën kanë qenë edhe shoqe. Jënë enë, kanë dalë, jënë ka shku në shkup, ajo arte, Nora këtu, ma ndë, po du me thonë që pe kretë e stradës, Nora me Tunën të qysh ma shumë edhe u shëshnu. Jo ta që jënë me Patrisin, po kanë me të raportet e mira gjithmonë. E vërtet është aqë? Se dull, dhe me thonë që... Paj, këj thërë një Patrisin e tunën në emision e këtë kazë e ty. Po, atin... Po është në djenje mirë më bo aqë. Djenje mirë, në jëmë bo aqë dhe ma herët me vlonë e madhë dhe është shumë djenje mirë dhe i shola zotë i a qënë kretë dhe më bo aqë, doje... Ka tiri Patrisin live në emision. Po, më rëthërë, në Shqipni e në konë me tunën... Nuk e dje e në këthy, në rëmengë së ta qënë. Nuk e qëjtë. Okej, Robert, ka shumë e shumë pyjtje tjera. Përshëndetin nga Robert, të thuj hajde verës, ka me të adhonë një goj berosh. Robert, ha? Robert. Thuj shtrë dhe bënë e venë, e morim. Okej, jemi të dhurata, se përbujse në qëfar dhurata, cila ka qenë dhurata maj mirë që e ki marë prej Norës, apo që e ki jep Norës. Dhurata dhura. A, kështu për dhurata. Dhurati sëtë së më kësil në studio, pëse kilon... Për vitin e ri. Kilon për vitin e ri. Për vitin e ri dhurata, se me pru që tash dhuratën, shkrijet. Su në akullore, këmë e zrujnë. Të e kalzu dhuratën. Ja, për vitin e ri e kinë dhuratën dhe shumë mirë që e posh venin me ditë so. Se a besën që këmë posë me të apru një plazma. Jo plazma keks, apo një plazma televizor. Se në zënë, aty të ashtë, po të ashtë ka me të apru një iPad. Më së falë, mërë më së gëtë. Më së qëllë, më së qëllë. Më së qëllë, më vitë. Përshëndetin nga Deçani, përshëndetin nga Peja, përshëndetin nga SCD prej qyteteve të Kosovës, Suja, edhe Largë, ja, Belgjika, përshamull, e shumë shumë vendet tjera. Kështu që e di që jam bashkë me ne, gjithë mund, përshëndetin... Përshëndesim këtë diasporën, këtë Kosovën, ku do që janë? Dhro... që prapë, dhe me thonë, cilë është dhroata ma e bukur që ki marë prej Norës? A, prej Norës, me 15 maj 2015-ën, René. Dhurata më e madhe dhe s'ma me menja që këme posë dhurat më të mirë në e një temë shumë në ka ndryshu jetën këtë në bletë kështu që edhe e falenderej dhe kështu live për shvizej rastin Norën me falenderu për Renushin se për dashnisë në Renush për thirë e për madhe se René me dyja të është pëtët René pëtët me zgatë ka pak lepe, këgja problem. Qështu dhurata ma e mirë është René. Ska gjë ma të bukur. A kishë ndru profesionin? Profesionin
me ndru. Po në këto se marë si profesion, këto s'di që shë marë muzikën e marë, si s'po di që me thonë si një piese që dush me bëzë, a mundet me jetu njeri pa hongër bëk, për shumë, nëse pa piju, i që ashtu e marë muzikën, pa muzikë s'mu i me jetu. E profesion tjetër, me di që më shkon diçka tjetër, pa probleme këshëm, i shabu personal trainer, këtu trener personal, fitness, kësha mujt me ponu, gjithë shkabre. Edhe mi është të rikjerëm, ko gjatë di kështu me kjerëm e bu më të prishë, një në nëllëcin të patë prishë. Pa. Dhe që s'mujta me të ndrejshë. Ve, shprishë, diçka problem a i ma. Ko është problemi shumë a i ma. Rob, ta që kanë fillu me pyjtë dhe me tonë... E di, pyjtë më nësë të kom problem. Aje konë për tjeb, aje konë këtu, aje konë këtu, aje konë këtu, aje konë këtu. Ta që kom fillu, vera ke shumë problem për mu se sot dola, nuk e kanë ditë edhe njështë halos për din që më fillu me bu muzikë. Pa. Se menojnë një kongë e pas ka që i dy kongë. Unë e kom alesëm për kënej live edhe kongë të kanktarve tjerë. Kështu që kom fillu, kom qenë Pej, kom qenë Gjilan, kom qenë në Mitrovicë, në Prishtinë. Kështu që vishë kemi fillu do bara, barë, kështu që nuk jenë diskoteka, nuk jenë klava, po pak ma të vogla. Kështu që besej që i ka me shku edhe verës, kismet, ndalën edhe kongë të rria, ma mermenja që ka me shku edhe në Rahovec, edhe ja marrë qatë gojbi me rësh, po. Qështot. Pyqit pa fund me për këngëtartë, atë pëlqen kjo, atë pëlqen aja, atë pëlqen kjo. Po, janë asë i pyqit, po, kolegi kemi në adhe, po. Po, që ka më mrem për shtypje, Një pyetje. Sidomos këto cilat po janë, faktikisht, rreth moshës. Nuk e kena pas problem kore dhe ki të rëgu, dhe me thonë, disa edhe... A moshën? Edhe moshën, dhe me thonë... Po, ne ku me atë edhe në Instagram e këm Robert, dhe isha 78. 78 asë nuk këtë dera, ajo numri derës është datlinja jeme, po me viti i lindjes. Unë jem 78, 39 i bëjnë janor. Po. Tash... Njësat njëjtjena, një gjeneratë. Një gjeneratë, po. Një gjeneratëjena, bashkena. Edhe... Bashkena, ti një anarën në të torë. Ti një anarën në të torë. Jo, kush, kush... Ti në të torë, a? Në 78 në të ma i risona, po? Jo. Ti në të torë 77, a në 78 në të torë? 78 në të torë. Ma i risona në 7 mujë, me matematikë temën. A i bjenë qashtu? Me konë s'kishe dash me këndu kërë? Me cëtën. Me këndu, anë ashtë ta kështu me dollë në e natë së djetë, bëde, për i nësë shkijem. A, me këndu, ja. E me kënë kështë pasë që e më këndu? Me kënua? Me Jennifer Lopez-e. Ama, kër kështë morë me pudhe, kështë për ka dalë, si në kënë atë martu, ma ta e në pudhë se kanë edhe thmi edhe nomi, ku ka bua, e për që këshin bua të modhe. E pudhë Jenniferi, ato Antonio Banderas, të ja përzijeme. Shkojmë me pyetje? Robert. Sfojmë. Qëra, se edhe një kafe më labin, kërë ki telefonin, se mu i me hi edhe të edhe një kafe më labin, mu i me hi... I lashtë të dhoratat, pas nga ka bua, të tash me nani që e këmë pru dhoratat, njës në dy telefona, një por syza. Edhe ma bëra like. Të me shkujmë mora? Që ta bionë. Po. Jo, ta bionë, që mu... Zijem. Pse po e thamë... Që ta thymin, a? Që ta thymin. Kusht ta thaj? René lunë me remote control, kështu me digitrona, që i dhejmë na digitron për me ndru televizorin, se në Shqipni me bo me shku me lipa, ama qatë digitron, ta bjerë një digitron kështu për me bo e sapa, din. E lunë me qase, lunë me telefona, dhe mani i botë bajat nuk e lenë, normal një vjetë e gjysi ka nuk e lenë, kështu në taurin, po e gjunë që atje, edhe që që ka ndodhë, po së shpejti të të ndrojnë. Që ku jemi, dhe më thonë, edhe tek një kafe labe. Që e sa mirë të mësova me dojë se labe, për ndryshe mësafir të ndëruar, kish këqyrë në ekran, kur bënë selfie. Edhe onë në fillim, kush the këtë kusha, e bojmë një selfie, unë e këqyrësha në ekran. Si dolin pak si... E që ta është e ku mësu labe, që që... Edhe më ka mësu me këqyrën kamerë. Mashallah, të tërë, ha? Shë zotë i bëlltërijem. Po i shetë, dhe me tonë, komentet. A, po ta shikjo është, po, që ka dojë fotografia dhe me komentet, po. Po, fotografiat edhe këtu janë komentet, janë 100... Bashkëpunim a kështë e bo me Noizin.
186. Lav, thuj me këtu, ba, nëse s'file të zari këtu, po. Me thonë, një dy fjallë për Unikatilin. Unë e di për bashkëpunim me thaj që kishe bo me... A, po, fjallë për Unikatilin. Unikatilin, se këm njohtu kërë së më kara, e di që i thojnë është i Prishtinës, ka banu më brek djelit, edhe mune në Ameriku më jetu, kara shumë shpesh me shku njerë, së më jetu në Chicago, kërë së më kara me nek me to, veç që i thojnë është shumë djali mirë, shumë për toke, burë deri në fund. Që, ta të regojonë? E? Me thonë më kara personalisht me ndajtë, dhe me thonë edhe në studion. Unë i që me këta njerës, që në dinë së folin shumë. Falin verishës edhe kështu që shumë për do këtë në anën tjetër. Që? Shumë haverë me thonë deri pikën e punë. Artiste, deri sa s'ka pranua, s'me dojnë fotografia, s'me bu spot, s'me bu këllosh, mu ka do shumë interesant. Artist, lo. E i kodë do tekstet më mira, më smangës shqiptarin, më smangës asfeja, s'ka i kodë. Okej. E e ki komentit se... Përshëndetin nga Ratkoci, Ratkoci dhe natë përshëndesin ty. A kështë bo duet me Linda Morinën, po vesen? Më kanë pyt shpesh për Linda Morinën, mani unë e këmë, jo që këmë buaj gare, unë e këmë thonë shumë mirë Linda, shumë e lezeqme, që ashtu qysh është ajo adin, ta është, a bënaj gare ajo, a për një meja mërmenja që o të bo diqka, unë nuk e di, veç ajo mu ka e ndu. Edhe kërkoj folje për mes televizionit 21, Linda Morina, unë e s'kam kundërteje kur gjo, edhe kur dush e bujmë spotin, veç këmë tonë, du të me pagu aja. Su me të dollë koncerte, u konë për Halloween, Stuttgart dhe ka su shku. Nese mask nuk ka qitë, po ka dollë ka knu me qëtelin, Stuttgart, po. E unë kërkoj falje e fudin, nëse me nëna e që t'i shkabin që unë e lidhën shumë e për krahi edhe shumë më pëlqenë. Okej, shkojmë i blokun e pakë marketingut edhe me njerë pas marketingut të këthejemi. Studion emisionit një kapë më lavin bashkëme, Robert Berishën. Jemi në një transmitim të drejt për drejt, faleminderit edhe njerë gjithë atyre cilët janë pjesë e pandashme jona dhe reklamojnë produktet të tyre dhe biznesin e tyre tek emisionin Një Kafe Me Labin. Duhet një faleminderim shumë të madhë për Melodia Pixin, si gjithmonë për veshët e mi, apo në anën tjetër për Chao Berton, për skenografin e mrekullueshme dhe Dybo Studion. Jemi e ndëgjuam edhe në përmjet videoklipit dhe kongën e Robertit. Të fundit jemi bashkë me Robertin këto, mirë jemi kështu apo? Kur më mirë. Komente pa fundme, ka, dhe më tonë edhe qoftë edhe në Instagram, edhe në Facebook, por edhe në anën tjetër... Shumë keqë që smri mi për mi përgjigj, mi përgjigj të tonave, po... Po, që t'i bëjmë? Sprem të okay, mboha. Duhet pa tjetër, dhe më tonë, pa tjetër po du mundal edhe me t'pyt. Robert, sa herë dhe më tonë gjatë këtyre viteve bashkë që jeni edhe ashtë ma te për dhe më tonë gjatë martesës? 4 herë, alo pa u krypër, 4 herë, alo alo. Dhe më tonë, një 4 herë vishë t'ka nda me në orën. Edhe ma shumë, gjatë të vitet që jemi ma 10 vjetë jemi bashkë. Po është punë e gazetarve, du të mi kuptu, a i s'ka lidhjen që nuk kanë probleme, sen, po s'është edhe interesant një lidhjen e se s'ka dhe që si senet. Kur t'pajto është ma një dushë dhe ma shumë, ripërtrijesh. Si kjerin kër e bën general, mas që ti bën 300.000 km. Po, është e vërtet që na kanë, sidomos kone fundit jenë marë shumë me neve, po shëqyru, nalën. Ta shë akon shurë enin pak vlatë. E tash dhëtë më marë me Patrisin. Okej, po ju diri tek Facebooku, përshëndetje nga Ferizoje, Robert. Nora, apo të jeni më të mirë në muzikë, kalën e mirë. Shumë falem dhe, se cilë e koshë. Apo të vetën... Allah i dhe bre Robert, e kam përshëndetje lab, e kam një pytje për Robertin. Kam dhe që se nuk je bashkë Robert me Norën. Sa e tha dhe me thonë Facebook kjo pytje? Sa e tha? Përshëndetje nga Malmo e Suedis, Robert. Malmo, Suedi, kam shumë shok Malmo dhe... Shëqni, po me nëjë përshëndes, gjithë kun kun ka ra me shku jashtë, kom shëqni e ku më lanë verin që është të, që më djali shëqnu shumë shumë. Përshëndetje, lab, pyte Roberti, sa është, a është menageri Norës? Jo, Nora ka. Nashta domramja e ku menagju një kokështu, ku zve, po jo e ka Nora menagerin edhe që mirët me data me këto sene me kletët.
Jeta të përshëndetje la për ty dhe Robertin, një përshëndetje shkom për Rënushën e Robertit. Rënen e bukur. Pse emnin Renea? Rene dhe me dy eja e ka, po s'ka lidhe që shdo koftë se ka me A në fundë, dhe vishë Rene. Edhe pse, nashta që e ka shkronin e por të emën, edhe po bëhën që shtu emnat shkurt. Shumë e kemi pas problemu, konë lista dikon 122 emra e në konë, që me ndëzë kena vendosë, po me në nësion përzihesh, në ora e ka zgjedhe dhe tash s'kisha mujtë me andru, mas një vjetë e gjysë dhe dëshysh më ndokët që ka linë në qatë emën. Po është emën franqez, po pirin mirë. Ka dhe emëna shumë të bukur shqip, po jënë hargju, jënë... Okej. Pyte Robertin, a këndonë në përdarsma? Këmë pasë të esë, këmë adinë, këmë për nashta si mësafir special, mas që prej e torta se kam një repertuar pak ma për rini, adinë, ma qështu si diskotekave, kështu që pse jo, kësha shku pa problem. Okej, nonën tjetër edhe... Qa më ka teke dhe që kje nonën tjetër? Nonën tjetër, po këtë po këtë e më nonën tjetër. Tatu, përdojnë që ki tatuja, ki edhe në nërës dhe krejtë, po dëvojzës? Paj, labe ku më lonë që dëvenë që tu të shqim, dilejnë që a me bo, diqka. Emni, së është më interesant një bo emrin, në ashtë e kësha bo që tash me ma bo diku shumë mirë, në Shqipni, kam shokë që i këmë bo tatujat. Dhe aj edhe në ashtë e kësha bo portretin dhe Renes, që tu dikun, se dhe se më kanë mërë shumë vene të lira. Renea, i në gjonë ma te për Robertit Anorës. Paj, po thojnë që i mu, që i ka t'i gajnë babave, të është po dhjetë të rritë, sy t'i ka të si të Anorës. Tjerë që sheshojnë se nasë po dhjetë, mu s'më do këtë diqka që është edhe shumë si une, po në fotografi që e kom, në fotografi dhe në Instagram, kër i këmë pasë 3 muj, edhe Rene kër i 3 muj, shumë për kam qef mi pas shumë thmi, mi pas kushtet i kësha bërë shumë, shumë a shumë, po nashta edhe një. Më smelon vetë, s'ka lidi qika djallish, më smelon vetë rëne. A po bashkëpunon me ndonjë dizajner? Jo, edhe nashta i shkon mirë, që mus më mërzit për atë punu në nërë. Asë nërën se ljo dhe kur adin, që sot të ashtë ati vesh ishtu pak të thebe, ishtu këpucat pak si konjak me thy, thashtë se me të zeza me shusin, i qysh atin shumë një njërë ketë komplet. Vesh që më ka këshyri një ka thonë bon. Kështu që... Ta pas ka kënu kongën e Norës, bon, bon. Bon, bon, terës. Terës, po, kongën e jetës të pas ka kënu bon, bon. Vesh, ama e ka, vesh me njëherë, tha, bon. Roberti vish të regoj dhe më tonë që ja ka njësë me fillu dhe më tonë kur ka marrë këto, kur ka marrë këto, të regove që... Po. Ka më mundu dhe më tonë se cilin vend. Okej, Robert, në fund, masë jemi të pjesa e fundit e intervistës, po kërkoj falje edhe njëre publikisht për gjithë ata cilë kanë shkru, edhe të kë Facebooku, edhe të Instagrami, edhe të kë... imi personal, dhe më thonë. Edhe falimderit gjithë atyre cilët e kanë marrë fotën edhe po e bojnë fotën zakonisht prej emisionit është artistë shqiptarë, e sroda shqiptare, e vipa shqiptare, këtu që i bojnë. Po, këtu që në Instagram, po, këtu, po. Për fund, live diqka, e di që nuk pritanë. A, me kënu? Po. Që kam... Me kështu, mas është e dile me Saba. Së po t'i përmi, nashta e kanë cek në e konga të jam, me kështu për i vetit mja fut një. Cëllën, qëka ta mërmenja ty? Qëka ta mërmenja ty? Na i refren. Na i refren? Po. Ku, sa problem është me zgjedh një kongë kështu. Te këshin cek, bilin. Cëllën po thuve lapë, cëlla për në gotë ty që thashë një referënë, që për tja, atin që shumë ma kështë e letu. Abdin, unë shpesherë më kara dhe mu më kara me ty, sidë mësë
ku kena qenë, në për ajin. Po, në për neja, në për sen. Në për neja, në për to, salët kam derdur, unë për ty. Po, është shreni mirë, po. Ty të kam ndashur. Salët kam derdur, unë për ty. E sa shumë të kam dashuru, më mirë me dy, e fukara, se sa pa ty i pasur. Më mirë me ty, e fukara, se sa pa ty i pasur. Qela, ma, përshem animove. Së kështë rolë me në kërë që kjo kongë me kënu. Robert, diçka për gjitha ta cilë janë sot bashkëmeneve, e ti që djelza ta që shkrujti, kena me po edhe po, balon e djelzës sot kuadrët emisionit e ju ka kesh me një sonim pak qështë të ka njerë kam qepë edhe këtë kum haru që është live se ti shkon shtë gjerum i shdosh në e prek vëzhe ja, ja. Po, ja i përshëndesin gjitha ta që na kam përcjel sot edhe që e përcjelin Labin gjdo të djele kretë emisionit që ka i bën Labi edhe televizioni maj shikushme, maj miri televizioni njës të një që ma renumëshin një në i përshëndesim edhe shpresoj që se kena tepru, pak hajgare, po e dile, jënë relaksu njës. Zotë i rujt, ketë shqiptarët ku do që janë, sidomos ata në diaspor, mledhni pare, shparitni e hajtni verës, hargjoni në Kosovë. Rob, gjithat mirat, suksese. Falim derit, abush. Ne takuemi edhe herave tjera. Shumë falim derit. Bashkë studion emisionin i kafë me Labin.